trouble. You know we'll go tell you any trouble. Then. Se tunde do të shumë injoruar sepse ka një problem që nuk e ka kuptuar nga i vjet. Çka ka bërë? Jo, sepse Beke nuk ka marr flur rapid në farmaci. Beke, e ke pa recetësh bimore. Mjafton pak ujë të zihesh ose të vakësh dhe ta pish. Të ndihmon për ftojen dhe për gripin. Që të tundesh me Beke ato në shpatat guri çobani, ëh, të keqen se Beke tundet për çobanin, e diti? Patjetër. Prandaj kam thënë që fundi sezonit se Sarrita kuptoi, domethënë tundet teksa zbret nga çobani. Tunde që ta shohë Çobani më tjetë. Ah, okay. Tunde që ti... Jam këtu, jam... Se Çobani bi tjetë malë. Çobani bi s'pas të shumë. Ribekja vjen, se ku Ribekja? Jam këto këngët shqiptare populore janë më shumë... Se ku me nëndi që Ribekja? Ribekja ka shumë stan. Pa. Êshtë tundë. Pa. Se ka më burë, ta mori veshë më burë. Ta si arrujmë këtë punë, jam mirë të që se... Në nga një këngërë që punë, oke. Okay. Stan. Pa. Tundu moj beke. Se tuku tundu. Tuku tundu. Zbret nga stani, vëdhëm që Çobani e ka hell. Lene vërë të gjithë të gjithë. Oke, okay, atere. Dajana Suqi. Një vajzë që e ka bërë shkollën në mesme në Dom Nikol Kacori. Duar nuk gjithë për Dajana dhe për Dom Nikol Kacori. Vajzë e zuar, vajzë me mëngë. Sigurisht, nga një familje me satërisht. Po, një familje normale shqiptare, e varfër, familje modeste. Pa përkraja, du të them dhe që pa pas babën kryetar bashkije, apo gjyshen, apo tezën deputete. Një vajzë që u lëqiti gjithkohës dhe i mesatare 10.00 në shkollën e mesme. Yes! Vajti për të konkuruar për të lartën. Pa. Dhe sigurisht, që me këtë mesatare... Për zjetë e me këtë mesatare ishin në mjekësi, farmaci... Pa, dekët mira. Dekët më të mira që janë, kupto? Bukur. Dhe që nuk ishte dyshim njëri që i njifte Dajana që nuk do fitonte. Mi për ndodhi e kundërta. Dajana sot që flasim është pas një deg nga këto të përzirët e saj. I kanë thonë bojt shko bojt gjeologi minjera, pa themi kopë. Pse mërë? Pse? Sepse në këtë sistemin ton idiot, po idiot që nuk nga ka sistemet se kemi disa arsimori. Ma thashtë të kishtë sistem tjetër. Që nuk po them fjalë tjetër vetëm për respekt të fëmijëve të vegjël që i thënë babas çfarë tha ai çuni, ai budallaj, se për të mëlejt do mba kuptoni dhe do mba përthithni të gjithën si pajtime fetal. Problemi është tu që në vitin e parë, shkollës mesme dhe dytin kanë bërë fizik. Dhe në përzjedhjet që bën ti, se kush është qasja jote, është fizika e vajzës. Në gjithë tjerë që s'kanë mësu, kanë zjedhë biologjinë, letërsinë. Dhe nxënës për të dhënë për të mësuar fizikën ka qenë vetëm Dajana në Dom Nikol Kacori në shkollën e mesme. Mi po vetëm për Dajana në kështet nuk qoj do të një mësuar fizike. Unë të hapim të dhe Dajana vitin e tretë nuk bëri fizikë. Dhe sigurisht, i doli, e doli fizika. I doli 4 fizika vitin e tretë, që se bëri kur. Vetëm se ka një detaj, ju më ignoruar. Vitin e parë dhe vitin e dytë, Dajana e ka 10 fizikën. Te i treti s'ka mësu. E e vun 4 ke i treti. Të dhjefsha në sistem, në kurikula, e ku di unë qarë ka në këtë vënë, kupton? Sepse e verë vetën si Dajana në rrëthpar, si një prindë Dajana që shef gotën e ti që lëqit librat nuk bredh, nuk bën asgjë, me gjithë dhe për dali nuk është gjithë keqe, po që kam suar, dhe sot nuk e gjenë vetën nasë si nga këto fakultetet shqiptare, par excellentet, që janë kra me Oxfordin, apo me këto venet e tjera. Gjuna. Një të merri madhë. Ka një formulë idiote, kjo e mjekësisë, universiteti, idiote. Për që nuk ka sen, që fëse ka 10-2 vitet e para, si mund të alojitë është 4. Qoja 7, 5, 6, këtë ju në 8. Si 4 minon? Dini pak Dajanën. Kemi udhëtuar drejt qytetit të Durrësit, jemi për problemin e Dajana Suçit, e cila ka mbaruar gjimnazin në shkollën Dom Nikol Kacori në këtë qytet me një rezultat të shkëlqyer në 3 vitet e gjimnazit 10.0 mesatare, ndërsa në provimet detyruara të maturës shtetërore gjua frënge 9.96, gjua shqipe dhe letërsi 9.75, matematika 8.94 dhe provimi me zgjedhje biologji 9.78. Në përfundim një mesatare 9.8. Dhe Dajana nuk rezulton që të marri shkollën e preferuar për të vijuar studimet e larta. Na shpjego çfarë ndodhi. Atëherë pasi mbarova provimet e maturës, i mora përkatësisht siç tha 39, kam një mesatare gjimnazi 10.0.
Aplikova si çdo maturant tjetër që ka dëshirë të vazhdoj studimet e ardhshme e mëtejshme, aplikova në U Albania. Dhe synimi im më i madh ka qenë mjekësia e përgjithshme. Holla mjek përveç mjekësisë së përgjithshme në Universitetin e Tiranës, holla dhe stomatologjin, farmacin, holla edhe ca degë të tjera, inxhinieri informatik, matematik. Por gjithsesi, problemi është që në listat paraprake në fund të ngushtit, un pash që tek asnjë degë e mjekësisë nuk rezultoi fitues, isha krejtësisht jashtë kuotave. Një nxënës me VKM 9.8 të jetë në vendin e 1400 në mjekësi të përgjithshme, nuk e di, nuk kam fjalë. Ju drejtova stopit, sepse dua që zëri im të dëgjohet në institucionet arsimore përkatëse dhe nuk të ishte gjë i zgjidhje. Pra, Lumniku i kanë prishë edhe mesataren, e kanë shpallë dhe ngelëse në fizikë, pra është një të merë. Po mi më më falë, nuk e bëni që ti thoni Dajanës ti, Dajana i vajzë zgjuar. Ta shenë nuk hapim do t'i klasë fizike. Pa. A mund është t'aja për shprovim fund vitit dhe jam i bindur që ajo do t'i merë të pikën maksimale. Kusht të bote? Franca, Suedia, Norvegjia. Jo, më këta që marrin votën tonë, më këta që ta më këta. Që, o rrota. Më këta rrota. Që për të më pra. Vajza, mund bjen jashtë masë e për Dajanës e shpak ndër ju, po juve kjo t'ju ngushëlloj që dhe se s'keni mësu, dhe se mësut pa shkollë ngellet si ju. Edhe ju dhe Dajana, isoj, mësut, mësut pa shkollë ngellet. Me gjithë se vajzat bën shaka janë të dyja me të larta. Gjensila e ka të dytën, e njështë... Ha, e kishë përshonë. Gjensila e po vazhon të dytën, e njështë anë gomës ka marru të parën, po që do vazhë në të ardhen. E njështë anë ke prentuar, doktorate, a? Jo, e njështë ti të dyta jetë, universiteti dytë. O treta, e ka njështë nga e treta, dytë para si ka bo. Ok, dhe një pak ekspertin, zotin Albanus Zhapaj, i cili flet qartë të pasër, këto ndjesit e mija si qëtar që kene dhivu sot, a i në e lëqit në bazë regulorëve të gjërave. Ndijini pak. Ajo që vjet re, le të themi, te kjo lista e notave, është se fizikën, kjo maturante e ka kryer në vit parë, e ka kryer në vit të dytë, ka marrë 10 në vit parë, 10 në vit dytë, por në vit tretë e shikoi bosh, pra këtu nuk është kryer fizikë në vit tretë. Për llogaritje e pikëve, për fakultetin mjekësisë parashikon 3 vitet e lëndës fizikës, pra notën e fizikës vitit parë, notën e fizikës vitit dytë dhe notën e fizikës vitit tretë. Pra nota e fizikës vitit tretë kësaj maturante i mungon. Pra nuk e ka. Ndërkohë që në formulë kërkohet. Do bëjmë për llogaritjen e pikëve që të bësh pjesë e Universitetit të Mjekësisë. Në portalin studentor është pikërisht mënyra se si është formula e miratuar nga Universiteti i Mjekësisë. Dhe për rastin në fjalë, ne do të vendosim të gjitha notat e kërkuara, mesatarët e kërkuara dhe më pas do shohim se sa pikë ka grumbulluar maturanti i drejtuar në stop dhe si penalizohet ajo. Ju do të shikoni që notën e fizikës automatikisht për vitin e tretë kjo formulë do t'ja llogarisë 4. Koeficienti i përllogaritjes edhe të kësaj note 4 për vitin e 3, që kjo nuk e ka marrë 4 vitin e 3, pra nuk e ka bërë fare, nga 1.25 që ka shkolla dhe ka fizika për shkollën përkatëse, në vitin e 3 i llogaritet me koeficient 1.0, pra automatikisht i ulen edhe disa pikë të tjera. E zëm se do të kishte marrë vërtet 4 në vit të 3. Por të paktën po t'ja llogarisin me koeficient 1.25, prap do të kishte shanse që në raundin e 2 të mund të futej në programin e mjekësisë, ose në rast se nuk do të futej aty, në farmaci ose në stomatologji do të futej me patjetër. Ka zbrit me satarën, minoni, ka zbrit me satarën, më qërë boni shumër. Dhe të merë i modë. Ka studiu 30 mbi libra më dhe delta shiq, ui, Gjermani, në Gjermani. Qërë, është shqetësuse, kuptonë është të kryo një shije të mërshme. Që pasë kaq e kaq vitesh në gjithë të reformat thelluar arsimore dhe jo vetëm, dëgjon një moment vetëm një vajzë ekselente që është pa shkollë. Dhe automatikisht gjithë në shkollë mendja atyre që janë prindër ke fëmijët që kemi. Mund të të mësoj djali vajza ekselent, nuk ka mësus për fizikën, se gjithë klasa nuk gjeti fizikë, dhe zgjedhja tyre, nuk është vajas jonit, e lanë Dajanën shkret me skatërruve, brëndat sistemi të arsimor. Një të merri madh, një maks, një. I vajtëm drejtoresh të shkollës Dom Nikol Kaçorri. E, tha, që të bëjmë, tha, se vetëm Dajana ishte, s'ma leon ligji, që vetëm për Dajana të merë një mësus fizike. Pa, pra, mendosh që një Japoni kanë bo një hekurudh për që një person nga një fshatë. Një hekurudh, vajza, një Japoni. Më një Japoni, më... Pas më përme një Japoni, të gjithë, pas më përme, është ka punë një banor. Shko e hekurudh atë dhe i këtë dira shpisë. Shatë shmenë, Ja, po ta dhe i merë.
Ai. U qa njerëz ditu ik nga Japonia? Po. Ty më duket ka ardhur për pushime. Pa më shumë. Po, po. Dini pak. Më vjen shumë keq për Dajanën të parë. Më vjen shumë keq për drejtoreshën që është në një në këtë oazin e arsimit shqiptar që nuk mundet të bëjë dot asgjë. Dhe më vjen shumë keq për të gjithë në bashk që do të përballin fëmijët tanë me një sistem të tillë arsimor. Që s'kisha ç'bëja unë. Nuk kisha edhe në kodën në vetë se unë i përkas dhe asaj pjesë e miqderuar, mbaj mend ta par excellence që i folëm edhe gjatë drekës sot, i merret dhe i çote jashtë. E mbeli që sledem me shate Francën, po i çote në Francë, po i Sorbonë, gjitha par excellence të asaj kohe. Ndihini pak drejtoreshën. Ju drejtuam gjimnazit Dom Nikol Kaçorri në zonën Ishkënetës këtu në qytetin e Durrësit dhe u takuam me drejtuesen, duke u referuar problematikës dhe mungesës së orës së fizikës për vitin e tretë të këtij gjimnazi. Ajo na shpjegoi që kjo ka ardhur si pasojë e numrit të ulët dhe duke u referuar kriterëve të ministrisë nuk është mundur që të krijohet klasa me numrin përkatës të nxënësve për vitin e tretë. Po sepse në bazë të kriterëve që ne mbështesim si shkollë ose të lëndëve që kërkojnë nxënësit, fizika nuk është zgjedhur nga nxënësit për të bërë si fizikë me zgjedhje, është zgjedhur biologjia dhe kimia është në kuadër të formularëve që plotësojnë nxënësit. Për të shkuar në vitin e tretë në lëndë përkatëse dhe vetëm një nxënëse me fizikë nuk mund ta bëja. Pra ishte vetëm kërkesa Dajanës për të bërë fizikë? Po vetëm kërkesa Dajanës. Dhe ju nuk plotësoni numrin e nxënësve? Jo, absolutisht, po. Dhe nuk arritën dot që të... Dhe nuk arritën dot, po. Kjo është e vërtetë. Edhe një kriter kaq të fortë ndoshta nuk na e mori mendja, por gjithsesi ne nuk ja plotësonim dot vetëm fizikën. Qose do merrte letra do ikte në një shkollë tjetër dhe këtë do ta ndalonim, po vetëm një fizikë. S'ka shans, s'ka asnjë lloj ligji që mua ma mbulon. E kuptoj. Sa është numri i nxënësve, sa është numri i nxënësve? 15. Po ja kishë bërë provim, në fund vitit provim të saktë dhe i kishë vendosur. Tani nuk më vjen më keq. Tani ndjej neveri. Sepse përveç se këtë që thot Gentiani, vajzës që nuk kishte mundësi të i bëni dot një mësues. Provim. Sepse vajza thot mësuesja, më fal, thot ajo e zyrës arsimore, a mësuesja kush e tha që mund të bënte kërkesë shkollë në shkollë tjetër pësimit, bota 10-20 kilometra më kom për shkuën Durrës, nga se është në zonë e Kënetës, shkolla, u këtë jo, nuk ikte dot Dajana, ti shkollë të aty arsimi, që është i detyrueshëm me ligj. Bem budall. Kthehemi pas pak. Telefononi në 0-22-20-88-88. Lini mesazhin tuaj për problemin që keni. Mos harroni edhe numrin tuaj të celularit.